Fundjava ka regjistruar një rritje të numrit të prekurve me COVID-19 në vendin tonë. 34 raste të reja janë shtuar gjatë 24 orëve të fundit, duke e çuar numrin total të prekurve në 712. Nga përdisimi i të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë, që është bërë sot, rezulton se Durrësi edhe gjatë 24 orëve të fundit nuk ka shënuar asnjë rast të ri, duke vijuar të ketë 42 raste me COVID-19. Fundjava në qytetin bregdetar e fut qytetin si mbar vendi në javën e 6 të karantinës totale, e cila ka nisur që prej pasdites së të premtes për të vijuar deri në orët e para të ditës së hënë. Edhe kjo e shtun, ashtu si e shtuna e kaluar, i ka dhënë liridalje moshave të treta. Këta të fundit ka lëvizur të lirë deri në orën 11 të paraditës së sotme. Koha me diellë kësaj të shtune ka ndihmuar që pensionistët dursak të shëtisin në shoqërinë njëri tjetrit. Jo vetëm në qendër të qytetit, por dhe në lagjet e tjera të Durrësit, vjet re prezenca e të moshuarve që qëndrojnë në diell. Kamera e televizionit Adrianet ka fokusuar sot disa nga momentet e kësaj paraditeje, duke u ndalur në disa sheshe dhe vendpushime të qytetit.